Safet Berisha filloi karrierën e tij nga trajneri i Lokomotivës dhe kaloi menjëherë tek skuadra e parë e Durrësit, e cila në atë periudhë drejtohej nga Loro Boriçi. Pas 2 vitesh i vjen mosha e shërbimit ushtarak. Kalon për 6 muaj tek Apollonia për t'u katapultuar më pas tek Partizani, ku me të kuq për rreth 16 vite mbajti shëritin e kapitenit, gjë të cilën e bëri edhe tek përfaqësuesja për 19 ndeshje rradhazi, deri në vitin 1982 kur vendosi të tërhiqej nga futbolli aktiv në moshën 33 vjeçare. Kanë qenë të shumë futbollistët e Partizanit dhe të kombëtarët, të cilët kanë kujtuar disa nga momentet që kanë ndarë bashkë me Safet Berishën. Un kam kujtime sepse e kam pas direkt kapiten. Në momentin kur hyra isha një fëmijë 17 vjeç. Do të thoja që nëse është ai llafi që topi kalon, lojtari skalon, Safeti ishte një mbrojtës i tillë që kusht i ka kaluar lojtari. Padyshim është një nga legjendat e Partizanit. Domthonë ka luajt gati mbi 16 vjet, plus lojtari i ekipit kombëtar, kapiteni i ekipit kombëtar. Është një humbje e madhe për futbollin. Safeti ishte shumë i sakrificës. Neve të rive, do të se unë jam shumë i ri me Safetin, na kam su me los futbol. Personalisht kam luajtur në atë rol që Safeti pat ka luajtur me ekipin përfaqësues dhe me ekipin e Partizanit për shumë vitesh. Realisht jam munduar ta imitoj në mënyrën e të luajturit dhe besoj se mund të ja kem arritur disi, pasi është një ditë zije për futbolin në përgjithësi, nuk diçka të tjetër. Javë keqe, shumë humbje për familjen e futbollit, shumë figura të futbollit kanë humbur jetën, një nga ata shumë e rëndësishme, kapiteni i ekipit kombëtar, kapiteni i Partizanit, Safet Berisha, që nuk besoj se ka shqiptar që nuk e njeh kontributin e tij. Për këto humbje të futbollit në Shqipëri është vendosur që kjo javë 8 e Superligës të fillojë me 1 minutë heshtje dhe nga një shiri të zi në ekran për kujtim të ndarjes nga jeta të këtyre dy figurave të mëdha të futbollit të Tiranës dhe Partizanit, Gzim Kasmi dhe Safet Berisha.